Është edicioni i 4 dhe do të mbahet pikrisht fillon pra me datën 18 dhe 19 nesër dhe pas nesër në qytetin e Pejës. Treguna fillimisht se çfarë keni vendosur, me çfarë do t'i befasoni kësaj radhe gjithë ata që janë adhurues të Ranch Fest. Po. Faleminderit. Nesër dhe pas nesër me 18 dhe 19 gusht është në Ranch, të shtëpia alpike Ranch, kryesisht te Parku Aventurave. Natën e parë është Alban Skendera edhe tre muskujtierët, edhe është ndryshim kazia, do me thonë fillon me DJ. A do të kemi muzik dhe aktivitetet ndryshme gjatë këtyre dy ditëve që sa do të pojtë? Gjatë ditës do të ketë aktivitete, që shë njojnë Parkun Aventurave, është me sfidu veten, është Big Swingi, holoja me e madhe në Balkan, jënë motorat edhe pamja e bukur e qytetit e Pejës. Gjithsesi, do të ketë kalerim? Po, gjatë ditës do të ketë kalerim. Se është rëndësishme edhe kjo, sidomos për një festival si Ranch Festi apo jo? Po, për shembull njerëzit kur të vendosin marrë në Ranch Fest, kushdo që e blen biletën për dy natë, se Ranch Festi e dy natë, e ka Parkun Aventurave free, do më thonë që është një shmim kogja i nalt, nëse vjen si klient i regullt, kështu që i ftoj gjithë marrë me përjetu Ranch Festin. Mi shumë. Atër ju tha që natën e parë është Alban Skendera, është ndryqim, ndryqimi dhe emra tjerë. Ti përmend me disa prej tyre, me qenë se sigurisht edhe shumë qytetarë të vendit vinë edhe për muzikë, përveç për shumë aktivitete që ju keni realizuar për këtë vetë. Po, natën e dytë është Ugen Bushpepa dhe Shemi Ilirët. Shumë mirë. Edhe është një grup General Gramafon që bën country rock, do me thonë country muzikë, kush ka dëshirë mund të marrë me ndëgju. Mirë shumë, gjitha këto aktivitete pra mbahen nesër dhe po, mirë e thash, nesër dhe pas nesër, me datën 18 dhe me datën 19 gusht në qytetin e Pejës. Tregona pak për eksperiencat e kaluara, me qenë se është edicioni 4, si ka qenë viti i kaluar? Me thonë drejtën, çdo vit ka qenë mirë e ma mirë, po presim se si vit ka me qenë shumë mirë. Pamja është shumë e mirë, ka camping, dhe me thonë kush ka dëshirë me ndajt atë natë natën e parë aty, mundet me qitë tendën, është pa pages, është shijet këtë peja, sim plam dorës, është pamja shumë e bukur. Bukur shumë. Atëherë, flasëm pak tek biletat. Gjitha ata që blen biletën për dy natë, kanë mundësi të përjetojnë gjitha ato aventurat në Parkun Aventurave dhe njëkohësisht edhe gjitha aktivitetet i përdorin apo jo? Kryesisht është Parku Aventurave, që është free. Motorat janë çmim tjetër gjatë ditës, po flas edhe kalerimi është me një çmim shumë të ulët sa zakonisht qysh është. Qysh e keni mendu këtë kalerimin? Do të ketë persona, përgjegje, si do të mire? Po, janë për cilje, është në për cilje. Gjatë ditës, kush ka dëshirë. Gjithë ata që vinë në Horse Club Ranch, është që e din që është me për cilje. Kuajt janë shumë të urt, janë shumë të qetë, klientel kemi mjaftë, punojmë gjithë më vishë me rezervime. Kështu që iftoj gjithë me përjetu diçka më ndryshe, një ndjenjë më ndryshe, natyrë, ajri i pastër. Sigurisht, edhe muzikë mbi të gjitha që janë disa prej emrave më të mirë dhe më të kohës, Eugen Bushpepa është padyshim një prej më të mirëve, sikurse mos flasim Alban Skënderaj, por edhe ndryshimin që shikuesit tashmë e njohin sepse e kemi sjellur pas here edhe si të ftuar dhe në emisione të shumta në veçanti këtu në Klan Kosova. Qysh e keni realizuar gjithë këtë përzgjedhje, sa ka qenë e vështirë të realizohet në përgjithësi ky edicion? Me thonë drejtën, na jemi një grup që vendosim, do më thonë konsultohem me një tjetërin, dhe kem vendosë si vjetë me qenë këta kongëtarë. Që lëmë edhe ta ceki gjitha ta që janë të interesumë për me marë biletën, kemi në Prishtinë, Prizren edhe në Pejë. Do më thonë në Prishtinë është në Babel, kush ka dëshirë me shku me marë biletën, dhe të miqtë. Në Prizren është në Destil, në Pejë është në Dio, në Radio, edhe të shtëpia alpike Ranch. Shumë mirë. Atëherë, në bazë shitjeve të biletave, sa keni pa që numri do tjetë i madhë i vizitorëve në festival? Si ka shkuar dinë më tani shitje? Si vjet, do me thonë që një 4 ditë na i kemi shit biletat në shitje, si vjet ka më shumë të shitje si çdo vit tjetër. Ka interesim. Po, ka shumë interesim. Edhe mendoj që po flasë pi numrave që shkanë qenë vitin dhe kalum, kanë kalu dhe 1200 veta. Shtë që edhe kapaciteti, ma shumë se 1200 veta aty vetëm bëhet në kështë shumë vendi i përshtatë shumë. Pra, mendojnë edhe këtë limitin e... Po, e këmendojmë, po
inshallah s'na s'na kalon. Shpresoj s'ka me kalu, ose masni edhe del nga kontrolla. Po, del, del pak. Edhe pse na e kemi, është siguria aty, është policia, janë gjitha kështu të informuar. Kështu që ma mërmendje që kemi kalu mirë. Nuk po dyshoj që kanë me kalu mirë, sidomos ju kur tashmë keni edhe për vojnë organizim, sepse është tira 4 që organizohet, dhe ma mërmendje që do tjetë një kënaqësi për gjitha ata që të përjetojnë diçka më ndryshe. Një kësisht edhe muzikë, në anën tjetër do të kenë mundësinë edhe të argëtojnë me aktivitetet ndryshme, që ndoshta shumë pli tyre dhe si kanë përjetu apo dhe nuk e kanë ditur që janë. Kjo është më e mira, sepse po i bëtë edhe një promovim vetë qytetit të PS. Për shembull, kushdo që vjen, gjatë ditës janë ato sfidat, janë 36 aktivitete sfiduese. Në fund e kemi edhe ziplinin, që kur ta kryjnë nivelin, se është me nivele, është niveli parë, niveli 2 dhe niveli 3, e kryjnë mundësh më shumë me zipline. Gjithat lodhje që e ki, kur ta përfundon parkun, e ki Big Swingin. Dhe më thonë, Big Swing është 18 metra e lartë, 34 metra gjunë në ajer, është adrenalin e papërshrushme, që është e ketë pejën të flutëru që thuj. Shtu që e jani përjetoni adrenalin, muzikë, gjithat mirat. Edhe veç guximin me marrë me vete, mësë me arru. Po, gjithë se, po na shqiptarët, ko gjatë guxim shumë. Qërësimi të guzem shumë na. Mirë, kishme qenë mirë me përjetu diçka të tillë, pëse jo. Nikosisht po ndihmoni edhe vetë atyre që gjatë kohës kur s'është festivali, merren me këtë aktivitet, sepse është një promovim edhe për ta, po jo për qytetin, për gjithë qytetarët. Po, qësësi, është turizm. Do organizimi i tillë, është i mirë edhe për vendin. Qësësi, po peja është gjithë mongë kështu, që dojnë, e hapë me për gjithë. Definitivisht, edhe me shumë organizime të tilla. Po shpresoj që do të keni shumë sukses edhe këtë vit, po shpresoj që të kam pas shi. Edhe pse aq sa po shon temperaturat në pej, gjatë dy ditëve të ardhshme do të kalojnë 30-shën. Tamë të përshtatshme. Një lajm i mirë. Të përshtatshme edhe për aktivitete, po edhe çka nëse bjen pak shi, freskohemi. Po, më thon, më thon, më thon drejtën, për fat, po thon për fat keq, çdo edicion kemi pas shi. Kjo është bereqet. Është bereqet. Po inshallah si vjet s'kemi. Edhe që ka shi, prapë ju thash që vetëm pak freski, sepse nuk ka se që kam e nga bo, së në mos gjatë vjerës shirë, që të moni të mos dëshme nga fresku pak, së në mos kur atmosfera dhe energjia janë shumë pjartë, a atër vjen pak shi freskomi me nga bush me motiv me dëgju pasaj Albanë të tjiret. Faleminderit shumë pjator që ke qenë studion tonë, dhe besoj që të takojmë në ranqë. Mirë se vini. Faleminderit shumë. Atër dashur meq, ju që jeni të interesuar që ditën e nesërme dhe pas nesër, pra të premtën dhe të shtunën, të bëni ndonjë aktivitet, e keni një mundësi shumë të mirë, Ranch Fest që organizohet në një prej shteteve më të bukura të vendit tonë, në pej me shumë aktivitete dhe me muzikë, sikurse janë rasti që përmendëm Alban Skënderaj dhe të tjerë, mund të keni mundësinë të argëtoheni gjatë dy natëve në pej tek Ranch Fest. Mirë, në këtë moment është kuata ta pres Albion në studio dhe flasin për një festival tjetër, flasin për fshatin Kukaj si dhe Ethno Fest. Thank you.